Sot gjithë fëmijët gëzojnë festën e tyre, një qeshorin, më shumë se sa çdo ditë tjetër, ata kërkojnë vëmendjen e prindërve dhe shtetit. Më një qeshor jo vetëm festohet, por kjo ditë njihet edhe për sensibilizimin për t'i thënë larg dhunës, bullizmit dhe abuzimeve të tjera ndaj fëmijëve. Një qeshori është mbushur me aktivitete të larmishme nga të gjithë fëmijët dhe e tillë ka qenë kjo ditë në Durrës. Fëmijët e shoqëruar nga prindrit i janë gëzuar atmosferës festive. Kamera e televizionit Adrianet sjell sot momentet e filluara gjatë kësaj feste. Dita e fëmijëve është vendosur me një qeshor, pasi në këtë datë është mbajtur konferenca botërore e mirëqenies së fëmijëve në Gjenevë në vitin 1925. Një qeshori e ka origjinën nga Shtetet e Bashkuara dhe Kina. Në 1925, në Konsullin e Përgjithshëm Kinez në San Francisco, blodhi së bashku një numër të konsiderueshëm fëmijësh jetim kinez të celebronin në festivalin e anijes së dragojit. Kjo gjë rastisi të ishte në njëjtën ditë me konferencën në fjalë. Festa e një qeshorit filloi të festohet pas 2 vite. Shumë vende në botë kanë pranuar atë si festë ndërkombëtare të fëmijëve dhe realizojnë festime të cilat kanë si qëllim të rrisin vëmendjen në drejtim të mirëqenies së tyre.